Mesajë hynor për gjunahtarët është: "Watubu ila Allahi jami'an ayyuhal mu'minun la'allakum tuflihun." Pendohuni të gjithë tek Allahu o besimtar, nëse dëshironi që të jeni të shpëtuar. Pendohu për gabimet që i ke bë, qofshin ato të vogla apo të mëdha. Pendohu për haramet e mëdha në veçanti, por edhe për ato të voglat në përgjithësi. Pendohu për çdo punë me të cilën e ke hidhuruar krijuesin tënd. Pendohu për çdo punë me të cilën e ke hidhuruar nënën apo babën. Pendohu për çdo punë me të cilën i ke hidhuruar apo i ke mërzit familjarët, farefisin. Pendohu për çdo punë me të cilën i ke shqetësuar fëmijët e tu, besimtar qofshin apo jo besimtar. Pendohu për çdo punë në të cilën ti ke bë mashtrim. Pendohu për çdo punë në të cilën ti ke bë tradhti, qoftë ajo familjare, qoftë ajo fëmijësore apo shoqërore. Pendohu për çdo punë që ti ke bë shitje dhe blerje dhe në të ke bë mashtrime. Pendohu për çdo punë kur ti ke udhëtuar dhe ke bë harame, duke menduar se të tjerët nuk do t'i dinë ato. Pendohu për çdo gjëna që e ke bë natën kur të tjerët kanë fjet. Pendohu për gjënahat që i ke bërë vetëm kur nuk t'ka pas kush përveç Allahut xhallashanuhu. Pendohu edhe për gjënahat e ditës kur ke qenë i vetmuar. Pendohu edhe për gjënahat që ndoshta i ke harrua edhe nuk i kujton. Pendohu për gjënahat që i din edhe për ato që nuk i din. Pendohu edhe për gjënahat kur ke qenë i ri. Pendohu edhe për gjënahat kur nuk ke qenë vendin tën, po jashtë vendit tën. Pendohu edhe për gjënahat kur ke qenë i vetmuar veç me Zotin tën, apo veç me gruën tënde, apo veç me familjen tënde. Pendohu edhe për gjënahat që i ke bërë në banjë apo në det, në mal apo në pyll, në fush apo në ar, apo kudo që ke qenë në jetën e kësaj bote. Pendohu se ftesa është shumë e hapur. Pendohu në të gjitho besimtar, nëse doni që të jeni shpëtimtar. Nëse dëshironi që të shpëtoni, kështu po na thret Allahu Teala. E a thuvall edhe besimtarët janë gjunahtar, po sigurisht. Dhe pa fije dyshimi se të gjithë njerëzit janë gabimtar, se të gjithë njerëzit janë gjunahtar, por gjunahet e tyre ndryshojnë prej njerit tek tjetri. Por pas gjunahe nuk ka. Por ata Allah thot: "Watubu ila Allahi jami'an ayyuhal mu'minun la'allakum tuflihun." Pendohuni pra të gjithë tek Allahu o ju besimtar, që të jeni të shpëtuar. Edhe ata të cilët e kanë humbë shpresën nga mëshira Allahut, e kanë humbë shpresën nga rahmeti Allahut, letë pendohen, sepse ajeti ma shpresdhëns, ajeti që ma shumë të najfladit zemrat tona dhe zemrat të gjunahtarëve në përgjësi, është fjale Allahut: "La taqnatu min rahmetillah, la taqnatu min rahmetillah." Mos e humb një shpresën, mos e humb një shpresën nga mëshira, nga rahmeti Allahut dhul gjelal, që do të thot për të gjithë ju ka mëshirë Allahu gjellëshanuhu, për të gjithë ne ka rahmet Allahu gjellëshanuhu, dhe rahmeti mëshira ti përfshin të gjithë njerëzit në përgjësi dhe muslimanët në veçanti, e në veçanti i përfshin ata të cilët pendohen dhe ndjenjë kesh ardhe për gjënahat që i kanë bërë.